rikthehem sërish në studio tashmë, kemi edhe të ftuarin e dytë apo të fundit për ditën e sotme, e do flasim mbi qendrën Racio, mbi aktivitetet e saj, arsyet e formimit, e shumë çka tjetër me anën kryetaren e qendrës Racio, zotri Fatmir Aliu. Përshëndetje zotri Fatmir dhe mirë se na erdhët. Përshëndetje, mirë se gjeta. Faleminderit për ftesë. Me shkënaqësi jona, fillimisht si jeni, si po kaloni? Mirë, faleminderit, mirë. Sot ditë me shi, dyqysh, ndoshta edhe disponimi nuk është nivel kur është koha pak më e vërtetur. Por besoj që me emisionin, me energji pozitive, besoj që edhe koha do pak më vonë do të rrezon dielli. Po e thash edhe unë në mëngjes me qenë se sot pa koha na trastoi, ka shihni, po është për gjithë ata që duan të qëndrojnë në shtëpitë e tyre pranë ekraneve televizive dhe ja vlen me qenë se programi jon ofron gjëra shumë të mira. Gjithsesi. Si dhe qoftë, jemi këtu për diskutuar për qendrën Racio, që pyes kur u formua qendra Racio dhe cila ishte arsyeja e formimit të saj? Racio është formuar në vitin 2009, para prakisht neve kemi nduar shumë vite më parë, për shkak se, do me thonë, target joni cili ka qenë të punoj me nxënësat e shkollave të mesme, ato tjenë bartës të shumë proceseve, normalisht në nxënës më të daluar të shkollave të mesme, dhe të kemi një racio, dhe për atërsyë dhe kemi tituluar si til, do me thonë, neve oficialisht kemi dalë në regjistrin qendror në 2009, por kjo iniciativë dhe kjo ide ka qenë shumë më herët. Dhe shpresoj se deri tani kemi funksionuar goxha mirë. Po në kuadër do të thotë qendrës Racio organizohet projekti tradicional Edukohu Debato. Mund të na fletni diçka më tepër rreth këtij projekti? Po, do të thonë, ideja në fillim ishte të krijojmë debate, krijojmë konflikte në përmjet konfliktit, komunikim, se e dinë ju, dhe me thonë, ju keni qenë edhe si antarë e racios, në përmjet debatit dhe projektit Edukohu Debato, kemi pasën shumë sukses dhe kemi bënë një bujt madhe në të gjitha shkollat e mesme, duke organizu debate me nxënës të mirë dhe besoni se ka pasë ndikim dhe ka reflektuar edhe të nxënësit të cilet nuk kanë pasë interes atë shtë madhë për të qenë pjesë iniciativave edukative, në këtë rast debateve të ndryshme, debateve konstruktive, duke u munduar që edhe konfliktet, nëse menaxhohen mirë, besoni se arrihet tek një vërtet e dëshiruar për gjithë, dhe kjo besoj që do të ndikon për gjithë shoqërinë, për gjithë shokët, sepse neve ndikohemi nga shoku i mirë, besoni se edhe neve mundohemi të jemi sa më të mirë dhe të veprojmë një ashtu. Dhe në të kundërtën, nëse është shoqëria e keqe, besoni se ndikon tek shoku tjetër. Po, unë mendoj është mirë është të qëlluar, dhe në thotë, përgatitja e të rinjëve për debate, për komunikim, që kene projekte tjera në ata rotëriste, kështu me radhë, me qenë se vërtet ta përgatitës është një të rinjë, tja kryosh atë bazë në mbrumin, ku prea ti pastaj në të ardhë në del një produkt shumë i mirë. Po, shpresojmë se neve poshtë lartë ja kemi arritë qëllimin për derisa edhe tani kohën e fundit e shojmë se ka iniciativa vetanake të nxënësve të cilët kanë organizatat ndryshme, unë i përgëzoj edhe disa unionet të nxënësve të cilët me të vërtet bëjnë një punë shumë të shkëlqyer, duke organizuar debate, duke organizuar natë oratorisë. Neve tradicionalisht do të vazhdojmë që çdo vit të bëjmë debate tona për shkak se edhe kemi filluar dhe një federacion si organizat e debateve të ndryshme e këto lloj ngjarje, për atë arsye ne do të vazhdojmë, por gjithsesi jemi shumë të kënaqur që edhe organizata tjera kanë organizime lidhe me debatet ku i shohim se interes të madh ka tek gjithë nxënësit, ndoshta jo vetëm në Shkup, por kjo ka reflektuar edhe jashtë Shkupit, në Kumanovë, në Tetovë dhe gjithkund në Maqedoni ku janë shqiptarët. Po, është mirë kur je u dërfyes apo motiv për dikë, pastaj edhe ato të kapen diku dhe... Gjithsesi, kjo është satisfakcion i veçantë dhe është kënaqësi jashtëzakonisht e madhe. Po, ma dje bëhet fjalë për një projekt ekologjik në komunën tonë, do të na tregoni edhe diçka më tepër rreth kësaj? Neve një projekt ekologjik tre vite me radhë patëm aplikuar në gjitha shkollat fillore, për shkak se ju e dini se shumë kemi nevojë për projekte ekologjike. Por këtë vit nuk e kemi realizuar projektin përshkak se në përshkollat është i paraparë që arsimtarët dhe profesorët të kenë
të aplikuar projektin e ekostandardeve dhe gjatë mësimdhënjes janë iniciativa për dalë jashtë shkollës dhe për të marrë iniciativa për të pasuar oborin e shkollës dhe për rreth dhe gjithsesi neve kemi një projekt më të sofistikuar dhe më të mirë projekt ekologjik që do të marrë iniciativa për të organizuar grupe nga gjitha shkollat, por besoj se këta do të realizojmë dhe më shumë detaje ndoshta edhe nuk është mirë për t'i dhënë, besoj se do të jetë surprizuar kjo pas një kohë dhe do të realizojmë bukur, mirë, precis që të ketë efekt më të gjerë dhe më të mirë. Po, më ndani të lëmë veprat flasin vete, jo fjallet. Po, tani këtu kemi jartë pak për edhe për folë, por besoj se është mjaftueshme për të qenë informuar edhe opinioni dhe të tjerët në zënësit që do t'jenë të kyqër në këtë projekt ekologjik, sepse ne edhim se këtu, sidomos në komunën tonë kemi shumë nevoj. Ju edini se sa autolarje ka në për lagjet tona dhe gjitha punojnë për shkak se gjdo 2-3 dit do të me lave të urën për shkak se ka shumë, në me thonë, pluhur, ka shumë nevoj për këto projektet ekologjike. Absolutisht, kemi shumë nevojnë bëjtë gjitha për këtë sferë. Po, në përmjetë në zënësve, miren edhe me shfaqe teatrale. Me shfaqe qëllime realizojmë këto? Shfaqe ishte një idej para disa viteve ku realizuam një shfaqe. Tash iniciativa e dytë ishte nga një ishë në zënës që tash është antari racjes dhe Ceki Bujamin Curi, qëli është një student shumë i zotë dhe shumë i shkëllqyër. Unë e përgëzoj për punën që në bëndë dhe është besoni se është shumë i kantë shumë për punë. A i ka realizuar një shfaqe teatrale, jemi duke i punuar, do me thonë nuk është premjera do të tjetë pas një muaj parafërsisht, përshkak se tani deshtëm nuk në u realizu plani, sepse ne deshëm këtë periud vetëm të mbajmë shfaqen e parë, por pasi që kanë provime studentët edhe e lam që kjo të realizot pak më tutje. Motivi i shfaqes është aje që ka ju të angon gjithë të rive. Shfaqa ka 4 pjesë, ku se cila pjesë është ndryshën nga tjetërë. Dhe me thonë, në dzënësit aty, do të shfaqin një mesaj cilin, se cila shfaqe është ndryshë, por mesajit do tjeti njëtë. Aje që ka ju të angon, mësë të i përmi, dhe me thonë, janë qështja e femrës, stereotipe dhe parajykime që janë për te, se si ajo ka mundësi të marrë dhe pjesë në sportet luftarake, ekstreme, disa aktivitetet cilat deri frikë kanë qenë të pa imaginueshme për gjithë neve si shëshri se femra mund të realizonë, por ja që na përmjet shfaqës, besojmë se do të dërgojmë një mesaj të fuqishëm dhe besoj që këte mendojmë, pas një kohë ndoshta do të shkojmë se ka pas, për shfaqen e par, normalisht po flasim se kjo është shfaqe amatore, nuk është profesionale, përshkak se neve nuk jemi profesionist aktor, por besoj se këtë shfaqen e do të mund të ashtrim edhe në Prishtim, nëse do të gjejmë do kushë për krahës në bështetës, sepse gjithë kjo kushtan, edhe për të thuar në Prishtin, ose në Tetov, ose për shkuar edhe në Tiran, pasi që gjithë ato du të me i bartë, transporti, ushimi e kështu me radhë, edhe për të realizuar ka nevojë hargjime dhe shpesoj se ndoshta edhe do t'ja dalim, që dalim edhe jashtë Shkupit. Po që zë qofte dhe ne e përgëzojmë Benjaminin për këtë ide të mrekullueshme dhe besoj që dhe ta kemi në studio pasi të vim t'ju ndjekim nga afer me... Shpesojmë se javlin, Bujamini është një dializoti dhe besoj se javlena, ndoshta edhe më hëllësisht do të regon detaje lidhur me shfaqen. Neve jemi bashkë të hyqen, por aje është bardhe si projektit, ndoshta është edhe më arsyshme që aje të fletë edhe më tepër për ta. Kemi edhe disa detaje cilët janë për ti të reguar, por pasi që të realizohet, sepse është vetë titulli, vetë puna cilët do të zhvillohet, letë jetë surprizë për publikun. Zotri Fatmiru, ndesha të jetem profesor, kam gjenë edhe në zënë se juaj në racjo dhe i kujtojtë do në tëtë me nostalgjikot, kërë bënim provat për debatet, për netët oratoriste, për shumë që ka tjetër. Punëtorit e ndryshme. Po, punëtorit e ndryshme. Po, të regoni diçka më tjepër për publikën, cili është targeti juaj?
Targeti jonë deri më tani kanë qenë nxënësit e shkollave të mesme, kryesisht maturantët dhe vitet e treta, sepse normalisht nxënësit e dalluar, por kjo nuk do të thotë se s'ka përjashtime që mund të vinë çdo kush. Por ne vedimi se interes më tepër kanë ata të cilët e duan mësimin, i duan gjërat e mira, dhe shpresojmë se kjo do të ndikon që ata ku të kthehen shkollë t'ju tregojnë dhe kanë çka t'ju rrëfejnë nxënësve të tjerë, që ato të kyçen në projekte. Dhe ka qenë targeti jonë, por ndoshta po e shohim se kohën e fundit ka iniciativë të madhe që shumë organizata tjera targeti kanë nxënësat e shkollave të mesme, pasi që kjo është iniciativë e gjithë organizatave tjera, atër ndoshta ne do të bëjmë edhe një target tjetër për të organizuar me nxënësit e shkollave fillore, sepse unë mendoj se është e rëndësishme shumë të punohet me nxënësit e shkollave të fillore. Shpeshherë kam një kolegë në punë, thotë, neve na mungon 7-vjeçari. 7-vjeçari janë gjërat elementare, për shembull, nëse shkon në një shkollë fillore dhe do të shohësh se si janë bankat, si janë karriket, si janë tualetet, palestra sportive dhe e shohim diçka të shkarabitur, besoni se kjo të dhem për shkak ndjesisë kolektive. Ndjesia individuale, imagjino nëse do të marrish, po e them kështu që për të kuptuar, një akullore, mund të hedhësh akullore në shport, mos të hash, por letrën nuk bën të hudhësh në tokë. Dhe duhet të jesh i kujdesshëm që kjo ndjesi kolektive të shërbej tjerve. Dhe unë mendoj se kjo mund të arrijet me grupet e punës me nxënësit e shkollave fillore. Pastaj, neve kemi iniciativë që të kemi takime edhe me prindërit. Për shkak se jemi dëshmitar kone funit se ajo shka e dëgjojme edhe nga arsimtarët dhe nga profesorët e ndryshëm, në për mledhjet e zakonshme ku mbahen me prindërit, shpesh ndodhë që mos prezentojnë prindërit në nxënësve. Do me thonë, neve e dimi se gjithë në tangon gjendje ekonomike dhe janë të angazhuar për të siguruar familjes, por gjithë se si për të siguruar edhe fëmive një edukat më të mirë dhe për një të ardhme më të mirë, besoni se do të miren shumë e fëmit. Kjo është një investim i jashtëzakon shumë që benefitin do të shef aj pas disa viteve. Dhe ne mendojmë se edhe për prindrit është një projekt cilin më tutje do të mundohemi të aplikojmë. Sa do tjetë i sukses shumë, njëve nuk e dim para prakisht, por besoj se do tjetë një punë e mirë, sepse, e tini, më falni, fëmit, si e shojnë prindin, do e quaj kështu Superman, do me thonë, aj është mëj menqër, mëj ditur, mëj pasun edhe i din gjitha, dhe përshka kësaj i dëgjon, e dëgjon shumë prindin, ne duhet të kemi një projekt edhe për prindin që të reflekton të fëmijo i ty, edhe ne të arrim që kur të pregaditet për shkollë të mesme, në me thonë veshqet një brumë, sigur se thate edhe ju, i gatshëm për të funksionuar mirë dhe për qenë një fëmijë edukuar. Në qërë është të thatë krejtë mirë, shka ishte nevojshme. Vite me radhë keni organizu dhe në thotë edhe aktivitetet ndryshme përsa i përket ditës botërore të librit. Qëfar plan e keni tani më, në qenë se jemi afër ditës? Dita botërore librit, neve 4 vite me radhë kemi organizuar. 2 vitet e para ka qenë nga një ditë, në me thomë, atë ditën botërore, 23 prilli, pastaj 2 vitet tjera ka qenë edhe një ditë para prake, dhe ka pas një sukses të madhë, përshka këse ndoshta e kemi bërë në pjesën më të bukur të qytetit, në qarshi. Qarshi është një emocioni veçantë, jo vetëm për ne, për shemëll, ne vërim se sa ka turist cilët gravitojnë qarshin, përshka këse është një vend jashtë zakon shumë, i mirë dhe kemi mënduar se qarshi është pikërisht vendi ku mund të organizot një farë mini panajiri për e quaj, dhe ishte i sukses shumë. Duke mënduar se a do të blenë libra qydetarët, besoni se kanë blenë, nuk e di se sa i kanë lezuar, përshka këse rritet sociale kanë bërë dhe vetën duke ndikuar shumë që t'jemi 24 orë me të, ndoshta
është mirë pak ta reduktojmë neve, po këtë vit nuk mundëm ta realizojmë bashkëpunimi, se patëm dëshirë të realizojmë bashkëpunimi me një organizat tjetër, por ja që nuk ja dolëm, por e dim se katër organizata tjera, tre ose katër, do të organizojmë ditën botërore të librit, pikërisht në qarshi, aty ku ne kemi filluar. Dhe besoj që është e rëndësishme se organizohet dita botërore e librit. Tash, ne jemi, ndoshta, po e quaj bartës të këtij projektit, për shkak se fillimisht ne kemi filluar që ta organizojmë, por kënaqësi është që tjetë e realizueshme, pa marë parasysh nga cila organizat, neve edhe i mbështesim ato që organizojnë dhe jemi të hapur që të bashkëpunojmë dhe të tregojmë përvoja tona se si ka qenë maherët edhe ju jeni dëshmitari i këti projektit që 4 vitet e kaluara. Po, natyrisht. Pa keni pas të përkrahje për realizimin e gjitha këtyre projekteve? Po, besa, përkrahje permanente, do me thonë, vite me radhë, ka qenë kryesisht nga komuna e Çajirit, që në ka përkra, ne falimdorojmë publikisht, dhe nga Logosa, shtëpia botuese Logos, e cila vazhdimisht në ka përkra në gjitha projektet, dhe jemi falimderus edhe për komunën e Çajirit, edhe për shtëpin botuese Logos A, cilët në ka përkra me atë sa kanë pasur mundësi. Tash nuk e dim se sa kanë pasur mundësi, por gjithësësi ato në kanë përkra dhe ne jemi falimderus. Her pasere ka ndodhë që organizata kemi pas në dojë grant institucional të marun për të realizuar disa projekte, sepse juve e dini se një debat për të organizuar dhe për të bërë një mini koktel duhet hargjime dhe her pasere kemi gjetë një mbështetës cilët nga ka përkra dhe jemi falimderus për ta. Po, profesor, e di që kemi për të bisedu shumë, po me qenë se minutat e emisionit tona premtojnë kaq, t'ju pyes shpejt, çfarë plane keni për t'ardhmen? Pikë së pari, t'ju pyesun juve, ka shpejt në baroj? Në baroj, ka shpejt, tash kemi shumë për diskutu. Po, gjithës e si ka plane për t'ardhmen, tani shpresojmë se do të realizojmë tri takime me antarët e kryesisë, të cilët tash disa janë prej nxënësve, janë student që janë antarë të racjes, dhe të konsolidohemi për të formuar edhe një kryesi të rej, dhe për të bërë disa projekte cilët i ceka lidhe me targetin, lidhe me projektet e reja, lidhe me projektet ekologjike cilët i kemi para parë, i kemi të shkruara në letër. Pikrisht për detaje ndoshta nuk mund t'ju flasë atë shtepër, përshkak se në të ardhmen do të mirën vesh kur neve do t'i zbatojmë në teren, dhe shpresojmë se do të bëjmë një punë të mirë për gjithë qytetarët, për gjithë neve, dhe kjo do tjetë në si, besi që ky benefit do të arrijet pas një afatit të mesëm, që të varejmë zënësit se me dëvërtet janë të edukuar edhe në konflikt, edhe në debat, edhe në rrugë, edhe në shkollë, edhe ndjesia kolektive tjetë me fuqishme se ndjesia individuale. Po, besoj edhe onë, po se të qovë që falemderoj shumë që ishit pjesë e emisionit tonë, juroj shumë suksese dhe besoj të shihemi edhe për projekte tjera. Falemderit shumë të natë që ishte imi. E shikua se ndëruar ishte kjo dhe tëra që përgatitëm nësot për ju, uroj që t'ju ketë pëlqyja gjithka që e shfaqëm para ju, shë e ne takojemi sërish nesër. Dheri nesër bashkë, miru pafshim.